U përjashtua nga lista e pogradecit, shihni çfarë po ndodh me Clevis Balliun. Clevis Balliu dhe Eduard Capri ishin rivalë direkt për qytetin e Pogradecit. Duke u parë si rival për zgjedhjet e 25 prillit, dyshja ka kërkuar të heqë nga lista njëri tjetrin. Megjithatë, kjo betejë mes tyre ka rezultuar negative për të dy, pasi janë përjashtuar fare nga lista. Clevis Balliu është kundërshtuar nga baza e demokratëve në qarkun e Korçës, të cilët nuk e kanë besuar një tjetër mandat për deputet. Ndërkohë, më i votuari është Ervin Saljani. Ky i fundit ka marrë një diferencë të madhe votash pro tij. Në rrjetet sociale kanë shpërthyer reagimet. Në profilin e Balliut ka patur komente negative nga qytetarët. Në postimin e tij të fundit, ditën e djeshme, ku shfaqet Lulzim Basha në një deklaratë për mediat pas takimit me taksistët në Tiranë, për të dëgjuar problematikat e tyre dhe për të ndarë me ta planin e rimëkëmbjes propozuar nga Partia Demokratike.